Shumica prej nesh mendojmë që në klubin e Bayer Leverkusenit luan vetëm Granit Xhoka, po ndërse Qira, aty është edhe një futbollist nga Kosova, bëhet fjallë për talentin e ri Larsen Ferroti, i cili edhe pse vetëm 16 vjeç, luan në klubin Una Numejt e Bayer Leverkusenit, si dhe tashme e ka zhvilluar një ndeshje miqësore me klubin O. Larsen, falënderit shumë që i erdhën në studio. Është natë cilë për mua, të jemi në studion tuaj. Larsen, qysh, po filloj me fillimit në futbol. Qysh ke starti, kur të lindje dashnia për futbolin edhe a ki të rashëgim për naj familjore? Po, baba im ka qenë adhërus shumë i madhi futbolit, edhe a i ka lujt për para shumë ekipe aty në pej. Edhe qysh në moshën 4 vjeqare, unë kom fillu me babin, aja ka po që unë kom talent për kitë punë, edhe kem vazhdu me stërvitje, së bashku. Qërë moshë e u konë? Është konë mosha 4 vjeqarë, kuraj ka fillu me mu hapat e parë, mas pari, kur kena fillu së bashku, pastaj nuk kena ndalë deri të i tash. E ka ditë edhe ajë që dikur kom ja arritë, diçka një sukses të madhë. A ke lutë një të në pozicion për fillimit, se Sulmus? Kom lujtë Sulmus i kraut, kom lujtë faktikisht unë e kom pas, është interesant, e kom pas të u 5 metrat, e kom pas edhe babin trener. Edhe nga i herë, kër jë dufësha për më lujtë nëjë pozit tjetër, jë më koni gatë që më lujtë gjitha pozitat. Edhe më ka ndodhë dhe një ras një herë, jëna konë të fitu shumë, më ka thonë babi, tha, të provojmë edhe për tjerë një herë. Do më këllu edhe për tjerë? Jë më konë edhe për tjerë një herë. E kom provu edhe... Përse e ka posë ma letë, mëse edhe djollë, e ka posë ma letë me të thonë. Që shuko të Fenix, do me thonë, përvoja jote, a të ka një munë, sa është nivelli i Fenix të sej futbol të Kosovën, krasim me Bayer Leverkusenin të ashtë? Po, eksperienca të Fenixi ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, sidomos kur unë një këmë bashkan gjitë, kur më ka dhonë e drejta për më lujtë për ekipen e parë senjarë, në moshën 4 vjeqare kam deputu, si dhe në lojën e pare kam bërë një asistim, kurse në lojën e dytë kam shënu kundër Dugagjinit. Po, nëse nuk gaboj, i prej futbolisti i maj ri që ke deputu, si 14 vjeqare, nuk kohët ma të rim duke në Super League. Po, është e vërtit që maj ri unë... Po, që shuko si eksperienca... Po, eksperienca ka qenë, qëse që thashtë dhe maherë, ka qenë maj mira, sepse kam su edhe shumë prej lejtarve që ka pasë aty me përvoj, kam su, jam mënu më vjedhë, apo këtën taktik pak. Me vjedhë zanotin. Me vjedhë zanotin, po. Kam su shumë senë edhe aty. Bashkimi me Bayer Leverkusenin, që është ndodhe? Që është erdhë dhejtë e kontakti? Po, ata më kam përcjellë, në disa ndeshje edhe këtu në Kosovë, edhe unë e kam një menager që do të cikë Lutz Fige, është një Gjerman, e kam menager, edhe bashkimi ka qenë se ata e në kur me ekipën e parë që i këm lujtë. Edhe për fatë mirë që më ka shku dhe mirë në ato lojë që i këm lujtë. Për shambull, e nërë në lojën me vlasnimin, kur unë edhe aty e shënova gollë si u futa në lojë. Jo, këni ditë që e nërë me të për cilë? Jo, në sekundit faktikisht. Unë në sekundit. Po më në që ma mirë, se kështë e posë emocionë edhe gjosët me dështu ishën konë është ta ma të moja. Edhe ka posë edhe interesime nga shumë klubet, ndërshmi këm cekë edhe ma herët që ka posë ekipe që janë... Të Bundesligës, ha? Po, të Bundesligës. Por, na e kemë zjedhë bashkë me menagjerin Leverkusenin, sepse ata ju dojnë prioritet shumë të rinëve që të kalojnë prej, si për shambull prej unë në mëdhejtë, më kalun në ekipen A. Edhe kjo ka qenë vendimi që kemë morë bashkë me menagjerin, me agjen dhe me familjen time, që unë t'i bashkan gjitëm në Bayer Leverkusenit. Do më thonë ishku para gjokës në Bayer Leverkusenit, bjerë? Po, ishku para gjokës. Që shkelojme, kërë e kuptuve që po vjenë edhe gjokë, a keni farë? Po, keni farë ndjenje shumë e mirë, sepse kur të dish që Granit Xhaka me tërat bagaj që e ka, edhe po vjenë në një klub si Bayer Leverkuseni, më thonë, ka qenë një ndjenjë shumë e mirë edhe për mua që a i bashkan ditë ekipit të Bayer Leverkuseni. Nëse nuk ga bëj, u konë edhe ma heret në Bayer Leverkuseni? Po, jo, a i ka qenë... Në Bundesligë, nëse... Në Borussia Mönchengladbach ka qenë. Po, së në orë ka vjenë. A të bje mu taku me Xhaka, ndo me thonë, a? Po... Pak para se marë këtu në Gjermani, jem taku me të, kem pas pak tisa bisedime që të shkurt, me të, tash edhe kur të kthejna në Gjermani, kem tiso takime me Xhakën edhe kam një përkrajet mirë prej tina. Po, përmenoj që mësë është Shqiptari Kosovës, adhaj është një ndimejt shumë e mundhe për juve. Keni luë dhe në
një mitësore me ekipen O, do më thot, po. Me Xabi Alonso në ndërtimin e ti, që shkoj si experience, so minuta i pote? Unë kum lujt kundër Alemania Ahen, unë ekipi i Ligës 3, kum bo lojnë e parë me ekipen e parë, tregoj drejt, kur jena kon të servit me ekipin unë në lejt, u kon individual training, u kon jena kon të ushtru me Marcus Down, është i njohur edhe ai, ka luajtur në Werder Bremen, edhe na kanë ushtruar me të, u ardhi te unë edhe më tregoi, më tha, nesër tha, je i ftuar, tha, më luajt për me ekipën e parë. Çto çfarë si ndjen kur e morë? Unë i thash atina, më fal, edhe një herë a bën çush tha se nuk do. Nuk niva mirë. Nuk niva mirë, a kupton? Edhe ma boni tha, ki më shku më luajt me ekipën e parë. Veç ju met edhe kjo është normale emocione pak. Se po tani kur shkova aty u takova direkt, më taku me Gjaku, or Gjakam ka fol se e din që ja ditë edhe që jam shqiptar, edhe kur e pash edhe Gjakën merr një far motivi seriozisht, edhe loja shkoi, gjithçka u shku në rregull, kum pas një paraqitje shumë mirë që edhe Xavi i ka pëlqyer, kum pas edhe çfarë thonë, so po kum pas edhe komplimente prej Xavit në pas loje. Okej, okay, so minuta lutja. Kom lujt 15 minuta. Po. 15-20, nuk jam i sigurt, ndoqet 20 minuta kom lujt. Edhe ka qenë një eksperiencë. Po, ne çepi këtë rol vësi 16 vjeçor që ke arrit me debutuar në ekipen O, qoftë si mitësore. Po. Apo më rrin me përcjell Superligën Kosovë, edhe pse në Gjermani, anashta nuk po, iku. Unë përcjell edhe Superligën, pak edhe ligën e parë aty ku është edhe Feniksi. Po. I përcjelli shumë mirë, e kum po, unë aty ka shumë cilësi, ka kualitet, që edhe shumë lejtarë mujnë më dëpërtu jashtë vendit. Po, për shembull është Rosti Ballkoni që 2-3 vjetë është të reprezentu Kosovën gora evropiane të UEFA Conference League, nuk e di s'o ke mujnë me po, ose kombëtore në Kosovës, nuk e di a ke mujnë me për cilë, edhe pse i pat do defekte kështë. Po, e kom për cilë, po Ballkoni në ka përfaqësu shumë mirë tombe që jem shqiptar. Dhe ka qenë edhe ndjenjë mirë edhe për neve kur të kish një ekip në arenën ndërkombëtare që e përfaqëson shtetin tënd. Po duam nolte kombëtoria, ke bënë postim para do jove, ku ke tregu që je tërheq prej kombëtorës, unë në moment, a është kjo tërheqje e përkohshme, a ende nuk e ke qartë as ti personalisht, a cila ka arsye që çoj diç të? Arsye nuk duam ja u kallëzu sot, nuk është koha adekuate që unë ta kallëzoj arsyen pse jam larguar prej kombëtorës Kosovës, por siç e dini të gjithë, në kombëtore kam pasur edhe një lindim. Po. Ajo ka qenë një pengesë pak e madhe për karrierën time. Ka mund të rreziku edhe në Bayer Leverkusen. Ka qenë një pengesë vërtet, kur ta them, ka qenë një pengesë, ka qenë pengesë e madhe për karrierën time. Dhe një herë për një herë nuk e kam ndërmend të merrem asnjërin kombëtore. Dhe jam i fokusum vetëm të Bayer Leverkuseni. Po, a do më nga tregu në tarme nëse i këshpos tri opcione, do më hanë Kosovën, Shqipërin, ose Gjermanin, pse ju, edhe pse njëherë nuk besoj që ekipa sa portën atë që plëcojën kushtet, kështë, cilën e këshë e zgjith. Pytje e mirë, por nuk jam i gatshëm që me apë këtë përgjigje njëherë. O, kërë ju, po. So, a ki përkrojë prej shqiptarëve në Bayer Leverkusena? Po, edhe ka shumë shqiptar atje. Po, ka me të vërtetë ka shumë shqiptar. Se edhe vinë me përcjell shumë edhe ndeshjet e unë në meç, edhe ekipin e parë vinë shumë shqiptar, edhe sigurimet janë krejt në Leverkusenit janë komplet shqiptar. Aty që është më e mira bile edhe sigurimet janë komplet shqiptar, edhe kemi përkrojë të mirë shumë. A është ndihmës ke për juve çështja? Po, është një ndihmës shumë e madhe. Talentat e ri që janë ju të pakt, që janë si puna juaj që jeni komarë në Kosovë, shumë herë shuhen për shkak se nuk gjajnë rrugdolje. Çka i këshilloni ata tu bazuar për vujin e juaj? Po, i këshilloj më punu fort, mos më ndal kur. Edhe një sen ju them se unë e kam përjetuar edhe tash në Leverkusen. Seni i parë që është aty është disiplina. Nëse nuk ke disiplinë, jo vetëm në futboll, po disiplinë edhe jashtë futbollit. Në shqim edhe shumë gjëra tjera, duhet të kesh disiplinë. Edhe me jetu ëndrrin. Çka janë do dallime që për shkak të Bundesligës me Superligën Kosovë, që ti kishe pasur qef me cek, që e bën çat diferencën që atje me ma kualitet futbolli. Po,
Po, unë këtu në Phoenix kam luajt edhe e kam pa që këtu në Kosovë ka munges të treningut atletik, sepse unë e vrej edhe atje që këtu lëndimet që i kam pas të me tani kanë qenë krejt munges e treningut atletik. Nuk është treningu atletik vetëm që trening veç më nga sprinta, që da treningu atletik është zgjatje që në këtu... A të rumë pej... Pe lëndimit? Po, që to që truin prej lëndimit e krejt, e këto i kom po që në Kosovë kanë shumë munges dhe shumë shpejt vinë lejtarë të lëndimi. E ta shumë atje, jem të shku me plan krejt. Përveç soj, është fitness e ma i zhvillum, ose ona mjekësore? Ja, ona mjekësore, besoj që po, apo fitnessin nuk më i më thonë që është vetëm atje i zhvillum, se fitness mund të bëjmë edhe këto. Po. E por që kjo është një nga pengesat më të mëdha që ka qenë në karrierën time, treningu atletik. Po. Si i ri më herët, au kon ondra, cila kon ondra jote që me lu, au kon këto klubet e mëdha Barcelona, Real Madridi. Po, ondra jam u kon që më lujt për ekipin e Barcelonës, idoli jam u kon Lionel Messi gjithmonë. Edhe do të jetë. Po, edhe pse u penzionu në far formë, edhe pse hala është në futbollin aktiv, po nuk është në atë futbollin e nivelit. Po. Të nolt. Të e posë parasysh që tash ke bo fonë, ke bo emën, o shumë pej shqiptarëve në Kosovë të njuhin. A ka ndryshu qosja e njerëzve e ndajuve? Se atje në fshat, ku kthejesh një stëg, si kur lesh në kofë, se dikon tjetër? A... Me të thonë drejten, unë në fshatin tema të jenë boj ku jetoj, unë gjithmonë e kam pas njëtin respekt, e kam pas përkrahjen prej të gjithë dhe aty, dhe më kam përkrahë gjithë fshati i Banjes. Përkrahje për figurat publike ose për futbollistat të Kosovës. Të e posë parasysh për shumë Mergi Movra, njëse nuk jam gabim, është Jonas Tistogut, ose futbollistat tjere, ose figurat që janë njëfshme. A ke posë përkrahje për tyne? Jo, përkrahje nuk kam posë kontakt me ta, më të thonë drejten. Qoftë kompliment, qoftë? Ja, nuk kam posë do një kompliment, dhe diska prej qëtyn që e përmenet ti, nuk kam halo ende. Se, MC Krejsha që konë kë po, i njuhëm për në rep, e di që o konë një angazhum në Phoenix, edhe nëse nuk... Po, ati ja kom dhëru dhe një ndres time. Po. MC Kresh e kam pësu dhe në Instagram, ku ja kom dhëru një ndres me numrin tim, edhe me emrin. Është ndjerë edhe për ato me pas një fanit të Lori Guzenit, edhe me... Të e njuf që është një dashamiri madhi e futbolit. A po të nëjë kompliment për onën, qëfë për ndë një mangësi, qëfë për nëjë onë të furt tonën? Prej Kreshës ose prej shqiptarëve për morë parasysh. Po, kom pas komplimentet ndryshme, që edhe më ka dhonë këshillat ndryshme, që gjithmonë me nejtë me kom tu ke ju më... Po, që përmenoj që e bënd ti, të pos parasysh modestin tonë. Cëlla menen që është ona ju të e furt në futbol? Që ka të bënd ty mu dalu për një futbolisit tjetër, qëfë në Leverkusen, qëfë në Kosovë, në Phoenix, ku e kon më herët? Po, këtu në Phoenix, më kam bo gollat më dalu për tjerve, që e kom pas armen më të fortimin, që jem konë edhe në pozitën në të shukë më lujtë, edhe gollat më kam bo më dalu për tjerve, se gjithmonë kam qenë edhe golla shënu si maj mirë në ligën e në rajonit atë që qenë konë, edhe këtu, kjo ka qenë arma e më fort. Do me thonë, kodë disa mënyrat të lojës, cilën e menon që të përshtotet më shumë, qoftë kjo me loja nari, loja me pasimet shkurtra. Po të kuptoj, loja me pasimet shkurtra tash është gjithkun në botë, tash loja nari më... Këto është inin trend Guardiola, nëse me atë tika ta kanë më Barcelonë. Po, loja me pasimet shkurtra normal që se vjen më shpejt dhe të shansa me kombinime. Qysh përshel Leverkusenin, e cila tash veç është në vendin e porë në Bundesligë, edhe përmenoj mas një kohë shumë gjatë, u rikthy në vendin ku ka qenë për shumë vite më herët. Po, tash kur erdhe dhe Xavi Alonso, sezonën e kalume, na jem konë në pozitën e 15, dhe kur erdhe Xavi Alonso, ka ndryshu krejt dhe atmosfera në klub, ka ndryshu gjitha, edhe prej venit 15, e pruni dhejt e venit 6, e tash me i ka bo dhe sezonën e ri, tash me i ka bo dhe disa përforcime të veta, si përshamë Granit Xhaken, Grimaldon, edhe shumë lëtarë, Boniface, që është një lëtarë shumë i mirë, më taku edhe me Boniface. Apo ki, që më thonë, që shpo është kontakti me ta, mrena klubit? Po na jem... A ka kontakte private me s'tyne? Po na jena, i kena dështoret, i kena shumë gatë ku
ku ndrohem, i kena ngatë dhe kena shumë komunikim të mirë me ta. Na respektojnë shumë edhe neve, edhe unën më i qov. Sepse edhe na shkojmë ushtruj me ta, po kupton, edhe kanë respekt veçantë për neve. Në klubin unën më i qov, ndaj talent spikotën, dhe me thonë, aty, edhe për cilav këmpësi mbizotrujnë më shumë? Pas e ditë se ma shumë zakonisht e talent, atë si në Ajaxit e La Masia në Barcelonë, zakonisht janë prej Amerikës Latine, kryesisht prej Brazilit. Ka në ekipin aty ku në luj, ka lojtarë dhe shumë me ngjyrë, po ka dhe lojtarë që vinë prej vendet ndryshme, po, po prej menej... Spanje, prej shumë vendet ndryshme, por ka talenta, edhe kem, në ekipi ka më dhe një, janë edhe 2-16 vjeqarë që janë talenta shumë mirë. Po më nëjë kësë është nëjë farë problemi nëse kodalime qoftë edhe në rocë ose ata, në, ata në komësi. Ata e vlerësojnë cilësi, nuk e vlerësojnë të është. Normalisht. Në Kosovë që më lindjet janë zvëgljume një farë forme edhe në shumë të ri ka ndolë jashtë. Ta që kanë bejtë, sa përvrejnë, a kanë interesim për futbol, si në kuën kërë je konë tema heret, a ka ro kjo interesim? Loj me thonë drejten, kjo interesim ka ro shumë prej rinis tash, që esha, sepse shumë rini po mjerën edhe me klubet natës, me, e ju ka hupë shumë interesimi për futbol, po në kam edhe shokë që janë shumë të interesum për qësh më dëpërtu jashtë, edhe kam komunikim me ta, edhe unë jam i gashëm gjithmonë për mi undimu atyne që me arritë edhe ata një sukses që shë këmë pasone. Qoftë me këshilla me... Qoftë me këshilla me çdo gjë që ata ju duhen, unë do jem aty për ata. Në Bonjë, dhe me thonë, sa ju ka vlerësu Bonja juve edhe vend juj, dhe me thonë, si lokacion, që me thonë, i vogël që ju ka njuth, para se mi ju njuth mosë në Kosovë. Po, tash se fund me, se pare harova të ceko, se fund me, dhe duat i falendroj shumë fshatin e Bonjë, sepse kam bo një baner për mua, një fotografi timen dhe kanë qitur aty në fshatin e Bonjës. Kështë kënë gjinë e kur e pe? Dhe kur e poshën ato, ajo është një, për mua është një përkraje shumë e madhe nga fshati i Bonjës. Është një ndjenjë e papërshkrueshme, ta them drejtën. Lërsën, të jetë janë ambicit tua për të ardhmen edhe kur përpret që me të ftu sërish klubi që me lu në klubin O? Po tash, unë jam këthy prej lëndimi, tash këtë kohë në fundit jam kthy për lëndimin. Sot zgjoti lëndimin, so? Lëndimi më ka zot 2 muaj gjys. A kesh gënjys kështu në atë aspektin që apo të mendime pesimiste se mos po zgjot më shumë mos po humbi hopin? Po jo, nuk e kam pas atë mendim sepse gjithë jam me atë mendimin që kam ja dal gjithmonë, edhe nuk e çoj më atje fort larg. Por ambicjet për të ardhmen janë se sa më shpejt që është e mundur për më debutu edhe në lojë zyrtare me ekipin A të Leverkusenit. Kjo është sëpari e kam këtë qëllim, qëllim që një pashkangjit sa më shpejt edhe pastaj do shohim. A ka ndodhë në rastin e 16 vjeqarës, 17 vjeqarë u konë pjesë e ekipit O të Bayer Leverkusenit? Po, që tash së fundmi ka qenë një litar që po më në ndeshje mitësore, po na? A u konë ndeshje? Ja, u konë ndeshje në Europa League që u luaj. Po, dhe a i ka debutu në. Lërsën, për fund, cila i shkon këshilla jote, qoftë për trajnert, për komplet hierarkinë e futbolit në Kosovë, që s'poku me orë me një nivel të kratësisë, nëse mujna me thonë. Po, i thash me nivel të kratësisë, nuk di atje në kratësisë. Që është paka shumë nivel mesatorë, asë nuk është nivelin e Balkonit, pas nivelin e Gjermanisë. Si që të cekë edhe më heret, më mjë përkushtu si një pika ku më ushtru në trening atletik, më pasë e treningje individuale, një trener që është për këto punë që merët, edhe më pasë disiplinë punën që e banë, se nëse nuk e disiplinë, nuk më është marrit asgjë. Nështë nuk pëtë marrë ku të e di që i ngarkum, falendej shumë që ke në studia. Falendej të dhe pjuve shumë për fjesin. Presim edhe ma vunë, dhe me thonë, a kime në ordë kërë të bohësh, maja mera ju. Unë jam i qeltë që thmonë kur t'jeni t'kashëm jo për intervistën, jam i qeltë. Po s'fari do të bënë kërkesin si që po. Në bërëzën tani. Kur do që veç debutani të bëhon në ndeshe profesionale, që në Bundesliga, që në Europa Liga, ose tasha edhe në Champions League, besaj që veç keni siguru në farfur me kalimin atje, po besaj që keme na ardhë prapë. Falinderit shumë për ishte të smore. Shku së të ndëruar, falinderit shumë, e mirë mbetëshi.